Sa i përket pjesës Që jo bën e të dhënë lajme të. Ofendimeve, une nuk ta suportoj, po une të kuptoj pse të vjen ty ti aty, se thjesht dikur edhe ti del në atë pozitën që thu, edhe unë mëre njeri jam, unë ty a kom me të ngu ty, tu më ofendu mua, mu më she nona boba të shtëpia, më she familja jam aty të shtëpia, të të këqyrë ty mu të më ofendu e me të nejt ty si s'të ba, unë atë farë pjese e kuptoj. Mirë po, unë edhe ta kom thonë si këshilla, kjela përdin me provu me ndru vetën që edhe kur duhet më ofendu, mos e ofendo bre, heq bre. Sa i përket pjesës së situatave, pu, mu më kishet ka njëherë, si me lëshu në episod Netflix, edhe ti e din që shka me kona e krejt, po.